Mirdita, shkojmë njëherë live me Presidentin e Republikës. Kodit zgjedhor. Prandaj, komuniko me Zotin Rruçi, me që nëse ishme shumë përvoj, edhe mbulon qarkun e fjerit. Në rrasë se vërtet banderolat tua e shqetsojnë rilindjen dhe kryer rilindasin, hiqin i banderolat tuaja, dhe i sa të mbarojmë mitingu i rilindjes, dhe pastaj vendosin i prapë, se nuk është ky problemi më i madh që ka fjeri, edhe që keni dhe ju si forcë politike dhe gjithë Shqipëria. I di fjerin shumë mirë të gjitha historitë e kryebashkiakut, edhe të rilindasve të tjerë. Edhe do t'i gjykoj dhe do t'i ndëshkoj me një vot të jashtëzakonshme plet bishqitare. Dhe do t'i përkraj juve se jeni gjithë figura treja, jo xhaketa të kthyera nga 3-4 herë. Tani, me qënë se unë kejti do iki në Vlorë mas një 2 orësh dhe të kaloj nga fjeri, më bëj dhe një nderë të lutëm, i thuj Zotit Rruçi, që jo vetëm i hoqim ato banderolat e lësiz nga objektet me qera që ka marrë lësia si pas kodit, që të mos shqetësoni kryer lindësin, por na ka thënë Presidenti i Republikës që t'i japi juve ca postra të kryer lindësit, se do vete vetë javë para se t'i kemi lorë, t'i javë në firë, që të knaqet ai, edhe që të shtohet edhe mëtej urrejtja për këtë provokator të ndyrë që kërkon të prishë zgjedhjet ditën e diel. Ky është problemi KD. Nuk janë banderolat as të tuat, as të LSI-s, as të Arbençukos e as kujt tjetër. Dhe ndërkohë u bëni thirrje të gjithë grave e gjithë burrave të fjerit e të Mallakastrës të imprejnë sfurqet, kosoret, sopatat, çfarë kanë se kanë ata ose janë mi të punë. E ti ken gati për ditën e diel, e po u prek i vote vetme, si që bën gratë trimet Libofshës në 94, ashtu do të bëj gjithë fjeri dhe gjithë Shqipëria me nënkrye presidentin. Kjo është çështja KD. Dhe ti e kuptom se bëjnë ata vagabonda dhe hora këtë gjë. Që të dalin militantë tuaj aty, e të bëhet qerri madh tani, edhe pastaj të kërojt ideja si që bënë në Elbasan atë konfliktin artificial atje, të kërojt ideja si kur lësia me porosit presidentit. Me porosit presidentit, se ju shdo gjepën me porosit presidentit. Prish mitingu në Parti Socialiste. Dhe në një diplomati korruptuar të shkruaj që pati gjëra këtej, por pati dhe probleme këtej nga kraut tjetër, kur ne dim shumë mirë, se nga vind gjitha problemet me zgjedhjet e lira dhe të ndeshme, sepse dim se kush e bëri Shiakun, e dim se kush e bëri Dibrën, që mban peng gjithë Shqipërinë. Dhe tani duhet i them edhe njëherë kryerit lindasit. Shumë mirë bëre mbas ulurimeve të mia dje që i arrestove 3 rrugaçët dhe banditët u në Kavaj. Që i le 24 orë i mbaje me të ngrënë me të pira, me garancira. Ti më akuzove mua që nëzis dhunën në Kavaj. Ndërkohë që i dërgove ti dhe 7 bytë, kriminal, në Kavaj, 3 hora, 2 prej cile punojnë në bashkinë e Kavajs, dhe tjetri që bëri aktin i lidhur me narkotrafikant, të t'i vdes për këta narkotrafikantët. Të lutem foton e Kavajs, ky këtu, me mbjemin e lezë është kryetari PS-së Kavaj. Ky këtu është Alket Beu Baxhanaku, kryetarit bashkisë Rilindës Kavaj. Ai është vetë Redian Krali, kryetari bashkisë Moniste Kavaj. Ai aty është Dorian Troplini, polis bashkjak, i cili ka hyrë me dhunë edhe ai në zyrën elektorale të Partisë Demokratike në momentin e krimit. Ai tjetri është Ndriçim Janunzi ose Ndriçim Tahiri, se këta e kanë me 3-4 emra këta miqtë e këtij Edi Ramës atje të punë, që ka bërë plagosin dhe që ka skuqur me gjak zyrën elektorale të Partisë Demokratike që e pash vet atje. Ai atje është Markel Shtylla, është drejtori policisë bashkiake të Kavajs.
Ky është shtabi i dhunës dhe i krimit elektoral dhe i provokimit të opozitës Kavaj. Unë s'kam asnjë lidhje me asnjë nga këta. Këta i nxit Edi Rama. Dhe këta, ta di policia, nuk kam vetë motive të dobta. Ti lër policia këto lëra. Bëri shumë mirë policia që i arrestoi, edhe pse me shumë vonesë, se ngjarja ndodhi mes Kavajës. Nuk e di, a janë shkarkuar nga detyra këta dy vagabond. Por asnjëri që do të përfshihet në krim zgjedhor nuk do të ketë më vend në administratë publike të Republikës së Shqipërisë. Mas 25 prillit do ketë ligj të posaçëm. Çdo njeri në administratën zgjedhore që shkel kodin zgjedhor nuk do të ketë më vend në administratën qendrore dhe vendore të Republikës së Shqipërisë. Duhet ta kenë të qartë të gjithë, çfarë do të thotë. Dhe çështja tjetër që dua të ngrej është policia të bëjë detyrën, unë do t'i çoj edhe një listë me persona të kërkim që janë që të mbrojtën nga policia dhe persona me armë paleje, siç ishin edhe këta që hynë se ndjen të mbrojtur nga policia atje dhe nga shteti i kapur nga mafia, të bëjë detyrën e saj. Nuk dua më jo një pikë gjaku të shqiptarët të derdhet për zgjedhje, por nuk dua as një pik loti se cili të votoj si pas mendimit ti, si pas bindjes ti. Dhe në qofë se Edi Rama me 71 mandate në mënyrë demokratike, do t'ja jap edhe mandatin e presidentit. Ti marit gjitha, pas një problem. Qofë se ky është vullneti popullit shqiptar. Ama u prek një vot, Edi Rama nuk do të gjej vrim ku të futet. Sepse nuk i vajtën militantët e PD-s në zyrën e Partisë Demokratike, nuk i vajtën as ata të PD-s atje, se po të shim vajtë atje, do kësha qënë 10 herë më jashpër me këta përfaqësuesit e opozitës. Kështu që kejdi të lutem, ju shpeshe nuk më dëgjoni mua, po unë kam pak eksperiencë dhe e di se si funksionon kjo çështje më mirë. Kështu që pyet e gramozin, në qofë se duan në vëndet që keni paguar ju qira si pas kodit të vijen portretet e diramën sot, vi unë edhe i vë aty nuk e kam fare për turp, sepse fund fundit kjo vetëm e ndimon çështjen e referendumit. Tani kemi një çështje tjetër para se ju të ngri dorën, se do të kemi vazhdimisht do 2-3 orë me fakte, me dokumenta, me video, me gjitha gjërat në shërbim të çështjes së zgjedhjeve. Të nderuar qytetar, ndalimi i votimit të emigrantëve tanë nga Greqia në zgjedhjet e 25 prillit përbën një akt të dhunshëm, barbar, diskriminues dhe antikushtetues të ndalimit të së drejtës të sankcionuar në kushtetut për të zgjedhur dhe për të zgjedhur që duhet të gëzoj çdo shtetas i Republikës Shqipërisë moshën 18 vjeç. Arsyetimi ndalesës dhe diskriminimit të mira bashkëdhjetarëve tanë për të marrë pjesë në votime për shkak të pandemisë është pretekst fals i pabazuar shkencërisht, absurd dhe një përdorim politik dhe i paskrupull për përfitime elektorale nga situata e pandemisë nga ana e Partisë Shtetë. Kjo është farsa dhe dështimi turpshëm i gjoja përpjekjeve për përfshirjen e diasporës dhe emigrantëve tanë në votime, të cilët jo vetëm që nuk po përfshihen atje ku jetojnë, por po ndalohet edhe drejta për të ardhur atje dhe për të votuar. Këtë besojmë ne, Komitetin Politik të Partisë Shtetë, që zbaton qorazi urdhrat e diktatorusit në largim dhe që fshehen nga statistikat rreth 10.000 vdekje të shkaktuara nga Covidi apo qendrën kombëtare të kontrollit të sëmundjeve të Amerikës, një autoritet shkencor i padiskutueshëm botëror i cili shpreh se qytetarët e infektuar me Covid, si dhe ata të ekspozuar ndaj tij, mund të votojnë lirshëm dhe pa kufizim, duke u paraqitur personalisht në qendrat e votimit. Ky udhëzim u zbatua në zgjedhjet presidenciale. 5. Ky qëndrimi i kësaj qendre është qëndrimi vetëm teknik dhe ekzekutiv për këtë çështje, pra profesional shkencor. Dhe së fundi i bëj apel urgjent qeverisë, komitetit ekspertëve të manipuluar dhe komisionit qendror të zgjedhjeve të heqë menjëherë këtë ndalesë që përbën një dhunim flagrant të kushtetutës
duke penguar të drejtën e qytetarëve tan për votuar dhe për të zgjedhur përfaqësuesit e tyre legjitim në drejtimin e vendit. Tani shërdha juaj. Daniela Maloku, raport TV. Zoti President, në konferencat e mëparshme që keni zhvilluar për mediat, keni deklaruar se opozita do të marrë 90 mandate, por ky rezultat nuk do të dalë vetëm në rast se do të shiten mandatet. Nuk fshihet asnjë mandat i opozitës. Nuk preket asnjë vot opozitës. Asnjë vot nuk do të preket. A mund ta përfundoj? Po përfundoj, por nuk e kam thënë ashtu. Vetëm në rast nuk preket asnjë vot as opozitës, as e Partisë Socialiste. Dhe i bëj thirrje, do bëj thirrje tjera për komisionerët, pra për numërosin, deklaruar... fal, se ata përfaqësuesit e opozitës atje, të PD-s dhe TDS-s në gjithë vendin, jo vetëm që kanë për detyrë të mbrojnë çdo vot të qytetarëve shqiptar dhe padyshim votat e opozitës, që të cilat janë të rrezikuara dhe të kërcënuara, por që do të jenë paprekshme, por ata kanë për detyrë tani, po i parlamentoj, që të mbrojnë edhe votat si që do t'i api populli dhe si që do t'i apin edhe votuesit të socialist për kandidatët e Partisë Socialiste. Sepse, në basi të përfundoj numërimi i mandateve për partit, ekziston reziku që opozita nga euforia e fitores dhe njështë të saj të nëmlefsojnë procesin tjetër që shumë i rëndësishëm edhe për standartin e zgjedhjes, si për herë parë numërimi do zgjasi më shumë se ç'duhet për shkak edhe të numërimit të kandidatëve, dhe së dyti sepse brenda Partisë Socialiste kam gjitha informacionet, kandidatët kanë filluar tani luftën e madhe për të marrë votat e njëri tjetrit, nga që e din se vendosja e emrave në listë ka qenë për qëllime të tjera, dhe në këtë kuadër përgatiten aty për të kapur, për të përpunuar njerëz të opozitës, me qëllim që këta të tolerojnë tek numërimi i votave të kandidatëve të Partisë Socialiste. Dhe kjo do të ishte një gabim i rëndë dhe do të jetë i soi dënueshëm edhe për komisionerët e opozitës dhe numërues të opozitës. Çdo vot duhet dalë siç e jep çdo qytetar i Shqipërisë. Për çdo forcë politike, nga 12 që janë aty, dhe për çdo kandidat brenda çdo force politike. Kjo është vetëm një rrugë që ne të shpëtojmë imazhin e këtyre zgjedhjeve. Zoti President, ju i drueni më shumë, le themi, neglizhencës nga ana e komisionerëve apo numëruesve të Lëvizjes Socialiste për Integrim apo Partisë Demokratike. Nuk i druhem fare asaj gjë, unë i druhem lodhjes. Se ju e dini që është i proces i lodhshëm, të rish gjithë ditën apo jo, të rish natën, të numërosh, të bësh, kërkon përqendrim, kërkon kujdes, dhe ata që kanë marrë përsi për këtë detyrë duhet ta kenë nivelin e përqendrimit 101% deri sa të fundoj gjithçka, jo vetëm për partit, po edhe për kandidatët. Dhe... Sepse në kuvendin e ri, edhe në opozitën e re që do të vi, duhet vinë ata të cilët gëzojnë besimin atij elektorati që i ka mbetur Partisë Socialiste. Dhe nëse në më lejoni... Mos vinë marifexhin që kanë filluar të blejnë vota brenda partisë tyre. Mos jep ti, më jep mua. Edhe një pyetje të dytë, zoti president, keni deklaruar po ashtu në konferencat e mëparshme se ju dhe qytetari digital keni zbuluar, le të themi, ose keni indicie për skenar për të ndërhyrë dhe për të manipuluar procesin zgjedhor. Kujt i referoheni me qytetarit digital? I referoheni ish kryeministrit Berisha? Jo. Letani, ishte figurë madhore, nuk është kështu siç fakt. Diskutoni me zotin Berisha për këto raste? Jo, nuk kam patur mundësi të diskutoj. Faleminderit. Por unë i referohem një informacioni konkret, teknik, që mora për 110 në mënyrë veçantë dhe informacione të tjera, se këtu vim për ditë 10-10 informacione, video, regjistrime, përgjime, gjitha i dërgojnë qytetarët tani. Dhe do shikoni shumë prej tyre në orët që vijnë. Unë i referohem një denoncimi konkret nga një qytetar për rrezikun e ndërhyrjes tek njësia 10, ku do të bëhet votimi elektronik, me metodat të cilat unë nuk jam shumë i kualifikuar për t'i vlerësuar, por si pas ekspertet të IT-së që jam konsultuar, jam të mundshme. Zoti Ciribashi ka dhënë siguri që kjo gjë nuk ndodhë, por unë kam marrë informacion që ka përpjekje për këtë çështje. Edhe përpjekja për të penguar ardhjën e migrantëve është një përpjekje për të përdorur emrat e tyre për në mënyrë fiktive, dhe këtu opozita besoj e ka të qartë këtë çështje.
apo dhe përpjekja për të mos lejuar të gjitha ata që po vuajnë nga pandemia për të votuar, prapë është një përpjekje tjetër për të bërë marifete që besoj që opozita dhe këtë gjë ka të qartë. Rovena Cerka, Fax News. Zoti Presidente, nisët këtë konferencë me kritika dhe këshilla për Kedi Mehmetajn. A do të ishte ndryshe lëvizja socialiste për integrim nëse do të drejtohej nga ju, duke qenë se me çfarë thatë u kuptua se reagimet e kandidatëve të LSI-s janë impulsive dhe emocionale. Gjithashtu, një sekond, ju lutem. Janë impulsive emocionale. Juve çfarë televizioni profesioni? Cilin televizion profesioni? Fax News. Po, urdhëroni. Ta vazhdoj? Po. Pyetja e parë, pra, a do të ishte ndryshe lëvizja socialiste për integrim dhe reagimet e kandidatëve të saj nëse do të ishit ju drejtuesi i saj dhe jo president? Gjithashtu gjatë fjalës tuaj that tok fjalshin diplomat i korruptuar. Kujt i referoheni me diplomat i korruptuar, po, zoti president? Po, vazhdojmë atëre. Ju lutem, po, ta përfundoj? Po. Dhe një pyetje të tretë. Një ditë para se ju të publikonit këtë fotografi në rrjetet sociale, një media ka publikuar një fotografi tuajën, ku thuhet se jeni në gjirë të Lalzit, i veshur me një xhaket me kapuç dhe është thënë se jeni takuar me subjekte të OFL-s. A mund të kemi informacione se kush janë personat me cilët ju jeni takuar? A i që ta ka thënë ty këtë gjë, të vi këtu tani të kun, se unë kam kaq muaj që e presë kryeministrin të vitë ma thotë, apo të vi në i ministri brëndshma, në i drejtor policie që mund t'ja ketë thënë ati, më dëgjo mua me vëmëndje. E para, e dyta unë e përdor kapuçin, sepse unë bëj edhe qik sauna. Masi bëj sport, bëj dhe sauna. Edhe kur fryner, dhe në gjinë e lazit fryner, po edhe këtu, kur është tot, apo jo, edhe jam i detyruar të dalë të lëviz, po kjo është arsyeja. Kishin ai një problem tjetër? Po. Për sa takon personit të vi kryeministri këtu, na tregoi personin. Nuk e tha kryeministri, kjo është publikuar nga media. Këta janë personat në kërkim të Zoti president, fotografia është publikuar, zoti president, duke qenë se flini me kushtetutën, na respektoni nenin 10 të saj lirinë e shprehjes. Na thoni time që të jemi kapuçë. Kush me kë jeni takuar, zoti president? Unë takoj me gjithë Shqipërinë, po kurse si me njerëz që janë në kërkim, që janë me 2-3 emra. A janë ata persona që ju jeni takuar? Cilët ai bëri krye bashkiak në Kavaj dhe në gjithë Shqipërinë, edhe tani i përdor dhe i nxit për të bërë. Personat me të cilit ju jeni takuar janë subjekte të OFL, zoti president? Zero, zero, zero. Dhe OFL do filloj punën me ritëm të papar 26 prill. T'jeni të sigurt. Asnjë ligj i reformës drejtësisë nuk do të preket. Që t'japim një lajt mirë Edi Ramës, se e ka meraka i reformën. Asnjë ligj. Do të punohet me ligjet që ka bërë Edi Rama. Për ministrinë e brendshme, për OFL-n, për gjithë, ashtu do të bëhet. Çdo gjë do të bëhet siç doi, pa merak. Për ndërkombëtarët e ndërkombëtarët e kanë bërë të qartë që pas zgjedhjeve të lira të ndershme dhe me zgjedhjet si të Çiakut e si të Dibrës, Shqipëria nuk hyn në Europë. Dhe ndërkombëtarët, të lutem, ndërkombëtarët janë shumë të respektuar. Zgjedhjet do t'i mbrojnë shqiptarët. Zgjedhjet kanë vetëm një rrezik. Ky rrezik e ka emrin Edi Rama. Një kuisling që kur diset jashtë Shqipërisë për të shkomtarizuar vendin ton, për ta shpopulluar atë. Kush është diplomati korruptuar? Vazhdojmë atëre, kemi në një gjë tjetër? Rugova Dunisha, Shiak Televizion. Zoti president, a jeni zgënjur nga SPAK dhe strukturat e tjera të drejtësisë për mosveprimin ndaj gjitha denoncimeve që keni bërë? Nuk pres asnjë rezultat. Sepse janë trefishuar rastet e denoncimeve në krahasim me zgjedhjet e kaluara. Do shikoni dhe rastet tjera se si mbyllen, raste flagrante të blerjes së votave, raste flagrante të ndërhyjeve dhe të dhunshme të administratës e kështu me radhë. Por unë jam i bindur që populli i Shqipërisë, mezi po pret të 3-4 ditë, do të vëshoj drejt kutive të votimit dhe sovrani do të rrimar të gjitha fuqit të cilat ju rrëmbyen pabesisht dhe poshtërsisht si pas modelit të Shiakut dhe si pas modelit të Dibrës që shokoi gjithë botën dhe që ka blokuar integrimin europian të Shqipërisë, apo edhe si pas modelit të fundit të Kavajës. Dhe ta dinë gjithë që edhe në qofse nuk dojë arrestoj policia, dojë arrestoj populli. Se du të kësha arrestuar policia a furgonin e rilindjes atje në Berat. Se janë trato furgona që lëvizin në gjithë Shqipërinë me miell e me makarona e me lek e me maskara lëqe të tjera, dakord?
Edhe këta rrugaçet do t'i arrestoj populli, po nuk i arrestoj policia, po është detyrë e policisë që të jetë e pançme, që të jetë e pavarur, që zbatoj ligjin dhe që të evitohen këto përplasje dhe këto tensione. Dhe nëse policia do bëj punën e saj, pasi diskutim, nuk do të ketë vend për asnjë tension dhe partit dhe kandidatët do të fokusohen te programi. Po ai që s'ka program, apo do ta kaloj kohën me historira të tilla dhe me provokime dhe me tensione artificiale. Prandaj un i dhash një këshill zonjës Kedi, se s'kam kohë ta takoj, ajo të veproj si dëshiroj. Un jap këshillin tim, do t'ja kisha dhënë kujdo, sepse si president i Republikës kam detyrë mbi detyrat çdo sekond që vjen të shpëtojmë zgjedhjet dhe 25 prillin. Nëse do të hyjmë në lojra dhe provokimet që bën i marri i rilindjes, që të shmëndi këtë vend 4 vjet, do të ishte një gabim i madh, dhe unë i ftoj të gjithë të mos bëjnë më lojën e tij edhe pa dashje. Kaq. Faleminderit, do kemi prap çdo 2-3 orë, çdo 2-3 orë. Dhe zonja Mehmete, flasim me ata të partisë.